Fermerët e fshatit Dërsnik vjojnë me mbjelljet pranverore. Ata kultivojnë më së shumti perime dhe misër, ndërsa thonë se prodhimi nga viti në vit është shitur. Problem ka qenë vetë misri, për të cilin ka qenë më vështirë gjetja e tregut. Ja si që shikon ka dalë patatja. Është misri, fasulja edhe perimet, estinës, janë të si. Po këtu mbjellin misrë më shumë. Mbjellin patate, qepë, piper, këtë domate mbjellin. Nga këto mbjellin më shumë. Janë shitur, si ka qënë tregu? Po janë shitur, këto gjerat janë shitur, misri e s'pak me ashtu të si, e si shmim e s'pak me ullit, se vjetë. Po perimet janë shitur? Perimet janë shitur, dhe gjithë. S'ka mbetur perimet. Sa i takon vaditjes, nuk ka pasur probleme në këtë zonë, kjo pasi në afërsi të këti fshati kalojnë dy lumenj, prej ku furnizohen me ujë kanalet vaditës. Bilet zogja, këtu bet zogja, edhe zotin apë ka bekuar shumë me këtë djelin e edhe tokat janë të përstatshme për perime, edhe barca ka molle që shije çdo gjekin. Për vaditje ne kemi dy lumenj, por shumicën pjesën ndërmuese e mbulon kanali Gjallëqit. Ka pasur ujë, nuk ka pasur më. Ujë kemi pasur pa masë më ujë. Në fshatin Dërsnik jetojnë rreth 1000 banorë që jetesën e sigurojnë përmes bujqësisë kryesisht dhe pak blegtori.